Mirë, shkojmë pak në drejtorinë e përgjithshme të policisë, është një deklaratë për media e drejtorit përgjithshëm të policisë. Nga të cilat në 253 u konstatuan paligjshmëri në këtë fushë dhe gjithashtu u kontrolluan 1895 shtetë. Si rezultat i këtyre kontrolleve, u evidentuan dhe goditur 181 rast, nga të cilat u proceduan 210 shtetas, nga të cilat 116 shtetas u arrestuan në flagrancë, 89 shtetas u proceduan në gjyrën e lirë, si dhe vijon puna për kapjen e 5 shtetas të tjerë përfshirë në këtë lloj vëmendje. Vetëm gjatë mbrëmjes së ditës, janë arrestuar 102 shtetas dhe janë përqetuar në gjendje të lirë 68 shtetas të tjerë. Gjatë kontrolleve u sekuestruan 4 tavolina për lojën poker, me valiqa me çipa dhe me letra bigjozi, 184 celular, 25 njësi kompjuterike, zara 174.000 lek, 20.434 euro dhe 11.360 pound që shërbenin lojrave të fatit. Si dhe një sasi kanabesi, municioni luftarak, një pistolet pneumatike, një mjet përerëstik dhe një automjet. Në bashkëpunim me prokurinë e jurisdiksionit përgjithshëm, vijon puna për identifikimin dhe nxjerrja para përgjegjësisë penale dhe të shtetëve të tjerë të implikuar në këtë veprimtari të kundralishme. Mega operacionet dhe operacionet e një pasnjeshme të zhvilluara së fundi nga policia e shtetit, si rezultat i të cilëve janë sekuestruar qindra armë zjarri, lëndë narkotikë, heroin, kokainë, kanabis, droga sintetike e tjera dhe municione luftarake, si dhe janë goditur tentative trafiku të drogave dhe armëve të raste të kontrabandimit të madhe, për ballimit me sukses i sezonit turistik, goditja intensive ndaj kultivimit kanabis sativa, paketa për sigurinë në shkolla, plani operacional Filiza për kontrollet në kopshte dhe çerdhe, kanë rritur më shumë parametrat të sigurisë në vend dhe kanë përmirësuar imazhin e policisë te qytetarët dhe partnerët ndërkombëtar. Gjithashtu, përzgjedhja e policisë shtetit në garë me 64 agjenci të tjera policore ndërkombëtare, si partneri më i mirë ndërkombëtar i homologëve britanik, nderimi me titull Excellence 2023, çmime dhe vlerësime të tjera të shumta të policisë shtetit nga 10 partnerët ndërkombëtar, dëshmojnë rritjen e profesionalizmit, angazhimit dhe përkushtimit të policisë shtetit. Mbi të gjitha, dëshmojnë se policia e shtetit është tashmë një partner i besueshëm dhe i barabartë me policitë e vendeve euroatlantike. Të nderuar qytetarë, së pari në emër të policisë shtetit, dua t'ju shpreh minjorien për mbështetjen dhe besimin tuaj gjatë përmbushjes së detyrave tona në funksion të garantimit të rendit dhe sigurisë publike, si dhe përgoditjen e paligjshmërive në çdo formë të shfaqjes së tyre. Njëkohësisht, dua t'ju garantoj se policia e shtetit është e vendosur për të çuar më tej procesin e vetë pastrimit në bashkëpunim me agjencinë mbikëqyrës policore, me qëllim krijimin e një trupe policore me integritet lartë moral dhe profesional, e cila do të sjellë rritjen e besimit të qytetarët te policia e shtetit dhe rrjedhimisht rezultate më të mira për parandalimin dhe goditjen e krimit. Gjithashtu, policia e shtetit është tërësisht angazhuar për të forcuar bashkëpunimin me agjencitë nisbatuese brenda dhe jashtë vendit në funksion të goditjes së krimit organizuar dhe terrorizmit. Së fundmi gjej rast të falenderoj prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm dhe prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për bashkëpunimin e shkëlqyer në luftën kundër krimit. Ju falenderoj. Faleminderit për pyetjen. Procesi i vetë pastrimit të policisë mbetet një ndër prioritetet kryesore të drejtorisë përgjithshme të policisë dhe mua si drejtori i përgjithshëm. Aktualisht, pavarësisht shkrimeve në media për ndërhyrje nga punonjës policie për vetë deklarime të kësaj natyre, nuk ka të tilla.
qoftë vendimi vetëm apo tjetër, absolutisht qytetari i përgjithshëm i policisë nuk rezervohet për të marrë vendimin që duhet marrë për përjashtimin. Aktualisht ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e posaçme për çështjet për cilën trajtohet gjërësisht media, por hetimet vazhdojnë. Po kemi marrë njoftim në lidhje me ngjarjen e ndodhur në qytetin e Fierit. Aktualisht grupi hetimor është duke kryer të gjitha veprimet hetimore, janë marrë të gjitha masat për kapjen e autorit. Tashmë e kemi të identifikuar autorin, po punojmë për sqarimin e rrethanave dhe motive që kanë çuar në këtë krim të rënd. Ju siguroj që brenda një kohe të shkurtër policia e shtetit në lidhje me rastin do të vë para drejtësisë autorin e kësaj ngjarje të rënd. Zoti Rumullaku, presidenti, diplomatika e ora një. Në kohën që policia ka mbajtur rastin nga Ardhani Kulaj, në këtë korridor, ju kam pyetur nëse është marrë mas nga familja e personit të cilën janë pritur akuza në qëllim që mos vijojë të saj. Pas pyetjes time në punoj shumë, u vra në kolini Kësakaj, Leksakaj dhe pikërisht ishte vijimi Sagjës Ahmatis. Pas Leksakaj, kur ishte pyetur një vijon tjetër një, që janë marrë masat e duhura për familjen tjetër që të mos vijojë të saj, por rezultoi që nuk ka ndodhur kështu për shkak se edhe një tjetër nga bisnin Kulaj fatkeqësisht humbi jetën. Ne si polici patën, ju si polici do vijoni, ti numëroni viktimat apo të shkoni masat e sigurisë. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Unë ju pranoj çdo lloj adresimi në lidhje me të, po askush nuk ka drejtë që në raste të tilla të bëj aludime në lidhje me ata që ka prët policia për numruar viktimën. Policia asë një herë dhe në asë një rast nuk e dëshëron një gjithë tjilë dhe punojmë intensivisht me prokurorinë e judikësionit për gjithshëm lesh dhe në nivel qëndror drejtorisë për gjithshme për parandalimin dhe goditin dhe zbulimin autorve të dyja ngjarjeve për të cilët ne jemi në punë e sipër. Ju siguroj që në asë një rast nuk duhet dhe për asë një arsye të etiketoni me të tila çështje dhe do duhet që ju të ngrini imazhin e policisë në raport me punën, kontributin e tyre për ato çka të bënë. Ju faleminderit. Faleminderit.